Vivien dhe Getty një nga rinkthyer së bashku pas një krizi që patën në lidhjen e tyre. Kjo nxiti sërish lajmet për shtatzënin e Vivien, që përflitet prej kohësh. Vetë çifti nuk ka dhënë asnjë deklaratë për situatën, por Vivien ka kthyer tërthorës dhe vazhdimisht përgjigje. Që për disa ditësh, ajo publikon trupin dhe barkun e saj të sheshtë, për të vërtetuar se nuk është në pritje të ëmbël. Vetëm ditën e djeshme ka publikuar disa fotografi dhe video, duke vënë në fokus barkun. Ju rekujtojmë se Getinjo dhe Vivien janë çifti më i dashur i publikut dhe më i përfolur i muajve të fundit.